Që tash unë me gjujt këtu dhe me sjellë. Po, kënej, Hajde. Qëto? Ku shkoj? 36. 36 e kuqe. 36 e kuqe, a? Po të shkoj ka me fustan. Bar, a ma mirë artist e me pak lek, apo person anonim e me shumë lek? Person anonim me shumë lek. Artist isha konë për veti, kështu për qef, e nuk isha marrë me muzikë në publik. Nice. Po de, anonim me shumë lek, ama muzikën, a pse? Muzikën për qef, po, ja. Qaj anonimi, qaj anonimi me shumë lek, des mas muzikës. Po, valla. A po kupton? Asi që shkruan tekst të kështu të. Hajde, bro, shkoj me tjetrën. A, Bendi. Tash e kom sjell. Që tash e ka sjell fellën. Së ka nalë. Edhe një keri u romeni shofta ma kjo tjetra të sjell, së frrë. Jo, me 35 tash. 35? Jo. E zez. Po, e zez. Me konë s'kishe bo duet kurrë. E që to, ha. Ja, që to. Shpesh ma kanë bo dhe mu, s'di kon me gjetë, dikon. Jo, unë e kom gjetë një herë një, edhe e kom thonë me një intervistë kështu për fan. Ah, edhe tani kom shku, kom bo dy kongë me to. Prima? Jo një, dy. Hajde, thuj, e, thuj që me Dafinën s'kishe bo kurrë, hop, shpordi, Të e bo me to. tjetër. Ja, po, mundesh me gjetë dikon që s'shkon bre vlla? Mundet me kon... Po, a din qysh, ka njerë nuk shkon edhe me naj një që shkon kundër zhanrit tanë, po shkon bashkë qaj, ta gjeni një projekt që ty të bëhet hit. Se unë kom pas edhe me kësi. Edhe ka dhezë. Po, edhe ka dhezë. E kështu që s'po di kon me thonë vëllojnë. Me thonë me kon kishe pas qef t'kisha kallzu, po. Hajde, po pendroj me kon qef. Me Dafinën. Jo, me kon do që është I ri, ti mundesh edhe me... Artist i mirë, me gjithë qef. Ti a di shka, ti se ti je i ri, ti ki me punu edhe 15 vjet tjera. Ti mundesh me punu edhe me djalin e Dafinës ose me çikën e Dafinës. Po dhe që apë, nuk i dihet jetës. E ko djalë. Si se di? Jo. Prima? Jo, masi e përmend, Dafina është super artiste, kështu që, se jo. Bravo. A e lojmë me qikaq, a? Hajde, e lojmë me qikaq. Hajde edhe një pyetje, hajde, se më koshe me si, hajde. Cili numër ro? Është 25. 25, a 25 që është e lehtë. Okej. A kishe bo duet me një këngëtar tallavas? Po. Ama po, kështu në një të mirë, që është edhe me bo projektin e mirë. Po, po e them publikisht, kisha bo duet me Muharrem Ahmetin. Me gjithë që... Se çfarë vokalit mirë edhe të... Ka bo Stingu po. me atë arropin që ka pas ajo... Që është ajo kur të hina i le... Ja ka ndreq. Është super vokal, të na... Super vokal. Të na tallavaja nashta është pak asi... Ama me bo një projekt mirë. Po, Ai mu fut po. Veç te refreni diçka lezetshme me ato zonat që shikon se knojnë si latinca. Unë e kom mendu realisht me bo remake një projekt ti, ose me bo me to, kështu që kena me po. Përshëndesim edhe Dafinën, edhe Muharrem Ahmetin, masi veç i përmenëm si artista, e na kthehemi pas pak me rubrikën e hepsit Pulat e Robertit.